U shoqërua me lajmet flash të orës 8, tani vazhdojmë me pjesën e dytë të programit të mëngjesit për ditën e mbarë. Jemi në transmitim të drejtë për drejtë dhe jemi në minutat e rezervuar për mysafirin e radhës në studio. Kam në zotin Ibrahim Bejtullahu, menaxher i fondit të mundësive në Swiss Contact. Do të flasim për projektin përpunësim 2018-2021 në sektorin privat. Zoti Bejtullahu, mirë mëngjesi, mirë shërbet. Mirë mëngjes. Është viti 5 që Swiss Contact vjen me projekte për punësim në vendin tonë, apo jo? Saksisht, Swiss Contact është organizat fondacion tërkomtar Vili Mor, i themelun vitin 1959, edhe veperon aktualisht në 35 vendet botës. I ka dikun e 1400 punësum, edhe ka për mision zhvillimin ekonomik, shoqëror dhe ambiental. Në Kosovë, Swiss Contact është prezent që për vitin 2001, derisa për projekti i promovimit të punësimit në sektorin privat hynë në fazën e dytë nga nëntori vitit të kaluar. Po, dhe dhe me tani cilët kanë qenë përfituusit më të mëdhenjë? Po e shot, po e kuptoj që është në pyetje sektori privat mirë po më saktë. Projekti i promovimit të punësimit në sektorin privat ka për fokus dy sektore. Sektorin e procesimit, ushqimit dhe përbërëzve natural dhe sektorin e turizmit. Në fazën e parë, për sektorin e turizmit kemi qenë të fokusum në rajonin e Dugazhimit ose rajonin e Pejës, përfshi komunat Pej, Deçan dhe Jonik, të resa për fazën e dytë, për sektorin e turizmit do tjetë e tërë Kosova. Dhe të thotë tash është duke u implementuar faza e dytë? Faza e dytë e projektit fillun nga nëntori vitit kalumë. Në lancimin zyrtar të projektit, i cilë është mbajt me në 1 mars të këti vitit, ambasadori zviceran e cek që Svicra është partneri i tretë ndërkomtar zhvillimor i Kosovës. Do të tjenë de facto partneri i tretë i Kosovës në këtë zhvillim ekonomik. Dhe më thonë, projekti në përgjithësi ka dy faza. Ku do të fokusoni në fazën e dytë? E përmendet që në barë teritorin e Republikës e Kosovës? Ajo është saj përket turizmit, saj përket procesimit, ushqimit dhe përbërëzve natural, ajo ka qenë fokusi përgjithshëm i projektit në gjithë Kosovën. Është me rëndësi të cekët se promovimi punësimit në sektorin privat ndjek metodologjin e zhvillimit të tregut. Në botën zhvillimore, që vëtë ajo metodologji e market system development, do thotë ndërtimi i tregut. Kjo, në këtë fazë, në fazën e parë faktikisht, në përmjet fondit mundësive, kanë qenë të financume 14 projekte. Ato 14 projekte kanë qenë të ndome 6 në sektorin e procesimit të ushqimit, 6 në sektorin e turizmit, dhe 2 në sektorin e ndër sektorat që lidhin mbrojtjen e ambientit ose reciklimin si dhe përpunimin e kutijave të kartonit me teknologjin corrugated boxes që të quajtë. Edhe ashtu në bazë standardeve është një vit i caktuar ku gjithë duhet kalojmë në karton prej këtyre qeseve të plastikës. Do të thotë jemi ndër vendet e pakta në botë që edhe më tej në përmarkete këto përdorim të qizë. Ose në atë citit cikët që gjatë fazës e parë, fondi mundësive ka pas një fondi kërë 806.000 euro. Po. 806.000 euro të cilat janë investu në këto dy sektore. Pastaj, fondi mundësive është në fakt një mekanizm i cili është mekanizm bashkëfinancus. Na drejtim për PSE-ja, do të të Swiss Contact-i e jep atë pjesën e vetë kontributit për idejet inovative, kreative, të cilat vinë nga dy sektoret. Është me rëndësi të cekët se biznes të cilat vinë me ideja nga këto dy sektoret përpunohet në përmjet dokumentacionet cilin e ka ekipi në të dy sektoret në bashkëpunim me menaxhmentin dhe si të tilë për projekte të cilat vinë në kuadrën e fondit të mundësive, vendimin përfundimtar e merë Agencia Zviceronë për zhvillim të bashkëpunim, e cila është, në fakt, donatori. Kur është faza aplikimit, apo veç kanë fillu? Kjo është e hapun. E hapun. Kjo është e hapun, edhe neve nuk në interesojnë, me thonë, sinqeresht, ato projektet shkelja shko, mirë po, ekipi ka në fokus projektet cilat janë me dëvërtet inovative, që sielë në risinë të reg, në cilat numri i
përfituzve është sa më i madhë, pastaj numri i të punësuarve është një birkiterëve kryesore, si dhe rritja e të ordonave për kompanin dhe biznesin në përgjësi. Është e parapon që gjatë fazës së dytë të punësohen dikurët 2000 të punësuar me orar të plotë, përfitus të përgjithshëm, që kanë me qenë në kuadrë këtë në 4 viteve, kanë me qenë dikurët 5000, dërësa prej kompanive presim rritje të ordonat të tyre, dikur dhe 3.8 milion franka zviceriane. E përmendet mahere që do t'i përkrani dhe keni përkrahur projektet inovative që s'jelin në risi, do t'na përmendin do një prej këtyre projekteve inovative që ndoshta të shikusin të kjetë pas? Dë sektorët e caktume kem pasë dhe mund të them si jem krenar se e kem bo në gjumën e popullit thyrën e akullet. Këptimin asaj se kem siel në trek disa produkte cilat nuk kanë eksistu ma herët. Për shembul, në sektorën e turizmit të përmendi ziplinën është një produkt turistik i cili për herët por instaluat në Kosovë, me gjatësi dikurët 620 metra, është i instalum në luginën e rrugovës, implementus ka qenë organizatë e qeveritare Marimangat. Po ashtu është një produkt tjetër interesant, është i implementuar nga biznesi shtëpia Alpike Ranç, i cili gjindet në Zatra të Pejës, dhe është fjallë është për produktin Porku i Aventurave. Porku i Aventurave... Ka bërë një buj, ko gjatë mështë? Është projekt unik, i cili është për herët parë instalun në Kosovë, në rajon, po besoj që edhe ma gjerë. Në këtë drejtim është e mirë, për arsy se përfitus të ati parkët kanë qenë një vëtën biznesi, po dhe rajoni, edhe biznesi tjera, edhe mësafirës cilë kanë ardhë për vizit në parkë edhe në pej, kanë qenë vetëm jotë, vetëm të Kosovës, po normalisht dhe diasporës, rajonit edhe ma gjerë. Në këtë drejtim, kjo kësoj për këtë aspekti turizmin, dy kryesorë. Dërëso, soj për këtë aspekti të fakt sektorit të procesimit të ushqimit, në atë i kem pas dikur dhe 6 projekte, dikur dhe 45% të fondit ka shku në sektorin e ushqimit. Mund të përmend një tharse për produktin e biberit të kuq, e projekti financum për kompanin Ananas Impex, i cila është prodhuesi biberit të kuq Besiona, edhe në këtë projekt de facto e kem trefishu kapacitetin procesus të kompanis. Kompania si e til ka hapsiren që të gjithë spesat të kuq, cilat i mledhë në Kosovë, që përmes pëthujse 200 fermere në kodrën e 3 viteve ta trefishoj kapacitetin e vetë dhe të bote gasme për tregun lokal, rajonal edhe ndërkomtar. Gjatë këti projekti përpunësim 2018-2021, e përmendet pejen për sektorin e turizmit, kryesisht atë zonën e Dugagjinit. Do të vazhdojnë të uqenë për zonat tjera të vendit? Kështu, për fazën e dytë, projekti ju në ka angazhu kompanin MDP Consulting, e cila këtë rëditve të fundit ka bo një hullëmtim në rajonet e caktumet Kosovës, saksesht në Prishtinë, Prizren, Kamenicë, në Mitrovicë, me qëllim të hullëmtimit të ideve të cilat mundën me ju implementu në fazën e dytë. Do të thatë që në fazën e dytë aplikacionet cilat vinë për e kompanive cilat janë gjinën në sektorin e turizmit është e hopën për krejtë Kosovën. Nuk është e mbyllën në asë njëherë, po gjithmonë ekipi jonë i ka shqyrtu, analizu edhe rekomandu për financim projekte cilat janë të reja, cilat nuk kanë dohë asë njëherë në Kosovë. Po, sigurisht për biznesmen të rinë për projekte të reja inovative, dhe të nga të regonin do shta dhe mundësine aplikimit, cilat është forma aplikimit. Organizatët cilat janë përshtatshme të njësën këtë drejtim, organizatët cilat janë përshtatshme për aplikime në fundin e mundësive, janë pëthujse të gjitha, të cilat kanë së paku një vit të regjistrimit. Pse nuk i përkrojmë start-up, aso është një pytje e zakonshme, për arsu se organizatët duhet me qenë së paku një vit të regjistrume, dhe si të tila të kenë një historik zhvillimor që ndrush. Me pa që kanë seriosisht? Që kanë seriosisht, me kanë për hajgore, edhe nga drejtim, ekipi ju në do të përpunoj në mënyrën më të mirë të mëndshme. Hopi fillestar,
është shpreha e interesit. Shpreha e interesit është një dokument një faqesh, i cili gjendet në faqen tonë, edhe kompanitë në pjesën kryesore e mbushin historikën e tyre, numrin e punësuarve, çarkullimin këtu me radhë, edhe i përgjigjen tre pyetjeve themelore. Çka po doin me bë, çysh po doin me bë dhe cilë është inovacioni. Shkurtësisht. Shkurtësisht. Edhe mandej, në bazë të dokumentit, normalisht, duhet përfshi fuqishëm edhe ekipin e sektorit, analizojmë dokumentin, edhe në bazë tine, aplikuesit i dhajmë mundësinë me plotësu koncept notën. Koncept notë është dokumenti fillestar për shqeshtet. Krejt kjo bëhet në bashkëpunim me klientin na, i japim asistent fuqishme që me kriju një dokument edhe një projekt i cili ka me qenë me vërtet atraktiv për donatorin tonë me qëllim që ta gjejmë rrugën më të mirë më të shpejtë. Edhe sigurisht pas investimit ko pas kohë do të vijë aty, pas koncept notës na japim rekomandimin donatorit tonë që pse mendojmë që ai projekt është i mirë. Pse mendojmë që është që meriton financimin, edhe është faza e fundit në cilën kandidat aplikuesi mush aplikacioni plot, do të thonë komplet biznes plani përfshin historikën financiar e kështu me radhë deri në fund deri sa vim te në shkrimi kontratës e në kontrata është bashkim investuese. Do të thonë na japim një pjesë të mjeteve, po edhe kandidati jep edhe pjesën tjetër. Minimalisht ka përqindje që është patjetër. Caktuar. Patjetër. Minimalisht presim që aplikuesit ta plotësojnë 50% në aplikacionet, mirë po kem pas raste që ata kanë shku deri në 80%. Do të thonë PPC-ja e ka financu 20%, aplikuesi 80% edhe kemë ra të disa rezultate cilat me të vërtet mundem me thonë që në fazën e parë mundemi me u krenu. Edhe gjatë, po? Po më falë, faqë është swisscontact.org. Po. Kjo është faqë. PPC-e-viz-kosova.org. Më saktë, futën i në Google, është kru një swisscontact, Kosovë, edhe ju dërgonë direkt të faqë. Të faqë e jonë. Mirë, nëse kemi edhe diçka për fund, zoti Bejtullahu? Mujë me thonë që gjatë në fazën e dytë, fondi të cilin është në menaxhimin tim, po ashtu dhe fondi për iniciativa speciale, i cili ka me pas në fokus edhe minoritetet, ose saksisht komunitetin Ramashkali edhe Egjiptes, do të ketë edhe një fond tjetër shtes, do të 800.000 edhe 200.000 për këtë fondi, kullet 1 milion ka me qenë investimet të parapohme për 4 vitet e arshme. Do më thonë, nuk ka filluar implementimit? Oshtë i hapën. Apo oshtë i hapën? Oshtë i hapën. Oshtë i hapën gjithashtë. Bizneset nga kontaktojnë, edhe në gjithdo ku jemë tonë. Fare për fund, kështë adhash me thonë që Swiss Contact ka edhe ekipin e ekspertë profesional, që vëtë Senior Expert Corps, i cili është funksional që prej vitit 1993, edhe është ka vepru pothuajse në 17 biznese në vitin e kalum. Këta janë pensionista profesional të Zvicës, cilët lidhen me korpusin e profesionistave teknik të Swiss Contactit. Veprojnë në 9 shtete të fokus të Swiss Contactit dhe ndihmat cilët i kanë ofru bizneseve në Kosovë, në të vërtet ka qenë pëlqyme. Mune me hynë dhe faqin e tëne dhe shenë që edhe në Kosovë kanë pasur rezultate të pritshme. Unë ju falenderoj shumë, juroj suksese në projektin e radhës. Falenderoj shumë. Mish, përfundojmë edhe bisedën me zotin Ibrahim Bejtullahu, menaxher i fondit të mundësive në Swiss Contact. Biseduam kryesisht për projektin përpunësim 2018-2021 në sektorin privat.